Skënderbeu ka fituar besim të vetja pas fitores me Kuksin duke u rritur psikologjikisht pas ngërçit të rezultateve. Mungesa e fitores dhe humbjet e një pasnjëshme për më tepër dhe vendi i fundit në klasifikim kishin krijuar një situatë as pak të këndshme në ambientin Bardhë-Kuq. I këtij mendimi është edhe një nga më të mirët e Skënderbeut në këtë sezon, Bekim Recepi, i cili në një prononcim të dhënë për Sot Shtat tregon se ngarkesa psikologjike ishte mjaft e madhe. Kemi kaluar një moment të errët që çdo ekip mund t'i ndodhë. Por e keqa për ne, ishte se na ndodhi në fillim të sezonit. Mungesa e fitores u kthye në një handicap të madh për ne, saqë e kishim të pamundur të hynim në një ndeshje dhe të mos mendonim për rezultatin e munguar. Na dukej gjithçka e vështirë pasi luani mirë, por nuk po merrnim rezultatin e kërkuar. Memelli na ka mbështetur pafund, duke bërë edhe rolin e psikologut. Nuk na kalon kur përgjegjësi dhe presion mbi supe, ndaj erdhi dhe ky reagim, theksoi fillimisht Recepi. Pas fitores me Kuksin, situata duket mjaft e qetë në kampin korçar. Fitoria me Veri Lindorët për ne ishte një lehtësim i madh dhe një rezultat që e kishim merituar prej kohësh. Luanim ndaj një ekipi mjaft të madh dhe me objektiva madhor. Bëm një ndeshje shumë të mirë dhe gjithçka u finalizua me sukses. Tani jemi më të qetë dhe më të motivuar, por e rëndësishme është që të vijojmë me të njëjtin ritëm dhe të kemi vijimsi. Kemi një ndeshje të vështirë në transfer dhe duhet me çdo kusht të bëjmë një hap të madh. Mbylli prononcimin e tij Bekim Recepi.